Disa shteta s'kan rënë në prangat e policisë e Elbasanit për shkak të veprave të ndryshme penale. Kështu në qytetin e Gramshit është arrestuar në flagrancë një 40 vjeçar, pasi gjatë një konflikti për motive pronësie, ka goditur me sen të forta vëllain e tij. Specialistët për hetimin e krimeve të komisariatit të policisë së Rrik arrestuan në flagrancë shtetasit OG, 26 vjeç, banues në fshatin Mollas dhe SS, 56 vjeç, banues në Shushic, bashkëshorti dhe babai një 23 vjeçareje, pasi kanë ushtruar dhunë ndaj 23 vjeçares, e cila u pajis me urdhër mbrojtjeje. Specialistët për hetimin e krimeve të komisariatit të policisë Librazh referuan materialet në prokurori, ku nisi procedimin e gjendjes së lirë për shtetasin MT, 55 vjeç, banues në Librazh, pasi ka ushtruar dhunë ndaj kunatit të tij, shtetasit GN. Specialistët për hetimin e narkotikëve referuan materialet në prokurori ku nisi procedimin e gjendjes së lirë për shtetasin TK, 18 vjeç, pasi gjatë kontrollit fizik shërbimet e policisë i gjetën dhe sekuestruan një sasi lëndë të dyshuar narkotike kanabis. Materialet procedurale i kaluan prokurorisë pranë gjykatës së shkallës së parë të jurisdiksionit të përgjithshëm Elbasan për veprime të mëtejshme.